rrugat të gjithve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel pasdite gjithmonë këtu në ekranin e Vision Plus për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga arti dhe nga kultura në vend, nëpërmjet të personazheve të ndryshëm të cilët vijnë të ftuar në rubrikat e emisionit ton si takim, story, tendencë, premierë e të tjerë. E nisim një herë emisionin e sotëm me rubrikën Takim ku do të kemi të ftuar dy personazhe, të cilët do të flasin për botimet, por këtë herë në një projekt të veçantë titulluar Bibliofili. Janë pikërisht Krenar Zenjo dhe Ylli Sula, të cilët vinë të ftuar në emisionin ton për të folur pikërisht për Bibliofili në Zenit, një ekspozit dhe një lloj tregimtarie letrare e cila ka ardhur këtë ditë në kryeqytetin shqiptar. Le të ndjekim intervistat me ta. Jemi mësuar që këtu në Galerinë Zenit të flasim për artet figurative, të flasim edhe për libra, për autorë të ndryshëm. Por këtë herë kemi një lloj miksimi mes artit të pamor dhe padyshim edhe atyre që janë miqtë e librave. Bibliofili në Zenit titullohet projekti i cili në fakt përmbledh dhe në mënyrë shumë të veçantë, shumë fine, pikërisht këto libra të rrallë dhe këto objekte të veçanta për të përcjellë bashkë me atë dashurinë e madhe për të shkruarin dhe për librin. Në fakt çfarë përbënte në vetvete ky projekt? Cili ndjej ai? E drejt, në këtë radhë statusin e veprave të artit e kanë marrë ekspozeja e librave të vendosur si vepra arti në një galeri arti, po që duke qenë edhe botu si Zenit, akoma më tepër ngjiz këtë martesë sfatuar, si më thonë, midis imazhit edhe fjalës, midis veprës së artit edhe librit. Bibliofilia, me sa kuptohet qysh nga titulli, është një fili, një ndjenjë, ndjesi dhe ndjeshmëri mëtej me librin. Dhe për të realizuar këtë lloj përçimi nga njëri skajt e tjetrin, duhen objekti, libër, po ndërkaq edhe subjekti që i përkëdhel ato, i grumbullon edhe fatmirësisht edhe nëse i koleksionon. Në këtë rast, skaj përballë librit është një koleksionist, mund ta quajmë tashmë, sepse legjitimon pikrisht kjo ekspozit edhe statusin si i tillë. Ylli Sula, duke qenë se kjo nuk është një ekspozit didaktike që të ndaj në korpuset veçanta tema apo sipas kronologjisë apo sipas dashurive, dikush mund të thotë religjioni në fillim, dikush mund të thotë temat e dashurisë, dikush mund të thotë temat mbi artin apo dikush tjetër mbi filozofinë. Është pikërisht këtu ku lind edhe pyetja bazë që koleksionizmi ç'është, është një rregull apo është një çrregullim? I ka të dyja, sepse nga një anë koleksionisti grumbullon dhe vendos sipas një ideje të caktuar, po nga ana tjetër, duke qenë se ai rend pas një gjëje të re, pas një gjëje autentike, pas një gjëje të pashpallur, të pazbuluar, për ta çarë këtë rregull, ai është edhe çrregullator. Në një farë mënyrë është ai që prish koleksionin e deri atëhershëm për të vendosur një rregull të ri. Kjo ishte ideja që ne donim të gjenim, që pikrisht edhe ana kuratoriale kësaj ekspozite e implikon së brendshmi këtë pyetje që kush e odhe të drejtën ta ekspozoni në këtë formë dhe jo me një variant tjetër kurimi. Pikrisht e drejtë e cilësis bazë të koleksionizmit, që
Duke qenë se zbulohet një gjë e re, ajo prish radhën e të tjerave. Ose mendimtari thonte që kisha shërbyse në shtëpi, thotë që sa herë që mi rregullonte librat, në fakt mi rregullonte, thoshte edhe ti kam rregulluar, thonë, po nuk e dinte se kur ishin studimet e mia apo qoftë edhe për këdhelet që unë doja të bëja atë javë me librat. Në plan kuratorial ti ke shoqëruar edhe me një shpjegim mbi atë që duhet të jetë bibliofilia për ata që nuk e njohin në fakt, duke filluar që nga tiparet e një bibliofili e për të vazhduar edhe më gjerë në filozofinë që përmbledh bibliofilia. E ke shoqëruar edhe me një tekst të cilin e ke përkthyer në gjuhën shqipe që është shkëputur nga një libër pikërisht me këtë titull, Bibliofilia. Eksakt, do të thonë kjo do të merrte tokëzimin e vet, si thua, për te ata shpirtit që mbart një ndjesi si të gjitha ndjenjat, dhe nga ato lloj shpirtësh për të cilat Pascal thonte që zemra ka gjithmonë arsye, të cilat arsyeja nuk i njeh. Ky është edhe problemi çdo lloj filie, çdo lloj ndjenje që për ta bërë materiale. Kjo ekspozitë është shoqëruar me një libër timin, një lavdi bibliofilist, si thua në premisë, që titullohet Profil Bibliofil, dhe në fund kam respektuar librin e parë në botë me titullin Livre du Bibliophile, libri i bibliofilit, i Anatole France, akoma jo ende Nobel, por një 30 vjeçar i ri, që punonte redaktor, si shumë nga mendimtarët, në shtëpin botuese më të famshme që ka mbetur me emër të madh në Francë, Alphonse Lemaire, që ka botuar edhe enciklopedinë e madhe franceze për gjatë 30 viteve, në 32 volume, tekste të përgatitura nga Helvetius dhe nga Diderot, me radhë pas të gjithë librat e Rousseauit e kështu me radhë, dhe në këtë tekst, me të drejtë, ju shtruat pyetjen e parë, tiparet në fakt në premis mund të fillojnë qatë të një lexuesi ndjesor, edhe adhurus librash, po deri dhe në idhujtar i librave pak më të hershëm, pak më të vjetër. Gjithsesi e pamjaftueshme në rast se nuk merr formatin edhe tiparet më të shenjuara të një koleksionimi librash. Më të ndoshta dhe koleksionist me një status. Pastaj ka dhe nga ata që kuptojnë se mbeten rangullator, në kuptimin se se mbrin dot që të kenë një koleksion autentik. Po ndërkaq edhe ata nga mënyra se si janë drejtuar dhe janë qasur tek libri, bëjnë pjesë tek bibliofilët. Pastaj edhe këta si në çdo fushë ndajnë tek bibliofilët e shquar dhe ata që kanë bërë edhe një emër, si thua. Këtu pastaj kemi edhe bibliomanin brenda që e kanë trajtuar Flaubert me një titull të posaçëm, Bibliomani 1837, që është me tërmend zgripi ku fillojnë edhe ato ndjesit, edhe ndjenjat, edhe dashurit të shndrohen deri në mani, të cilat mund të shkojnë edhe në shkatrim, edhe në falimentim. E kam ishuruar këtë vetë Balzaku, ishte një tipograf që fal atyre për ndjekjeve që i bënin Bozhlind, e mbyllën në një papafingo ku shkroi komedinë humane që kemi sot. Dhe sepse në fakt të gjithë ata që kanë themeluar atë koncept të Homme de Lettres që e quajmë, me Pascal, La Rochefoucauld, Montaigne, Montesquieu, e deri te Diderot me radhë, ishin ata që rinë pak sa larg, si më thënë, shoqërisë, qoftë për shërbes apo dhe për kundështi të saj, dhe ishin ata që kishin një tek, atë tek që i shtynte ta çonin jetën të mbyllur, si më thuash, në një bibliotekë. Dhe jo vetëm kaq, po ishin ata që kanë anashkaluar veprën e tyre, e cila, po themi, si në rastin e Diderot, është botuar 60 vite pas vdekjes së Diderot, po ndërkohë i kanë lënë botës bibliofilia e tyre, që hyn edhe studimi, edhe përkthimi, edhe lëvrimi, me radhë, jo vetëm cilësia fizike përkthjes me librin e kështu, që të na lindën ne enciklopedinë famshme franceze, Plejadën franceze, të na lindën salonet e artit, ato të ashtu quajtur salone, pa të cilat asnjë salon arti nuk mund të ketë kuptim nëse nuk i ka. E pastaj jemi te pjesa që në fund ky tekst ka një përkthim me dashurinë timin të Anatole France, se si ai me tërmend thotë e njoh bibliofilin sa ta shoh, nga mënyra se si e cek një libër, nga mënyra se si ia shkon dorën mbi shpinë, se si e përkdhel, se si e ledhaton. Në këtë ekspozitë është pikërisht edhe shoqërimi
në një lloj bashkëtese me objektet që i qasen librit. Do më thënë edhe me atë kandilin e lampës dhe vajgurit, edhe me shandanët, edhe me element të suportit që mund të mbajnë librat, apo që mund të mbajnë vullën, apo që mund të mbajnë penën, pendën, e kështu me radhë. Për t'i dhënë, paksa më tepër atmosferë të kohës. Cilësia e koleksionit është një cilësi e vyer sepse fillon me 1680, për të vazhduar pastaj deri ne kemi arritur deri në kufi të 1800-1899, pa e cekur shekullin që nuk do të na thonte më antikuariat. Pra kemi marrë tre shekuj. Ka një arsye që pse pikërisht të gjithë librat i përkrasin letërsisë franceze, pra janë frankofone ky koleksion bibliofilie, kështu sepse arbitrar kjo, po në këtë shregullsi që tham më përpara të një lloj sforcimi nga ana didaktike për ta vendosur sipas ideve apo shtysave apo më radh, kemi kërkuar që si ajo vepra e artit tabloja që do një gosht ku të varet nga pipamja ideore. Tham që ta ngushtojmë me librin francez, edhe për faktin që nëse nga pipamja teknologjike shpikja më e madhe e njerëzimit e mirë pranuar Gutenbergu nuk mund të ishte përveç se gjermanike, ama bibliofilia nuk mund të ishte përveç se latine dhe franceze mëtej. Dhe me që historiografia thotë që qasja moderne e bibliofilis e ka vendin në Francë, pikërisht sepse ishte plejada e këtyre mendimtarëve të mëdhenj që ishin dhe bibliofil ndërkaq. Dhe e shprehen ata edhe pasaj nëpërmjet mendimit madhor të cilët e përcjellin deri sot. Dhe po ashtu, duke menduar që koleksioni i Yli Sulët solid, domethënë monolit i meqenëse ka studiuar në Francë, është nga ku janë grumbulluar dhe librat, është i lëndës edhe i objektit libër francez, ne menduam që mos ta përhapim. E kishim edhe këtë shtys për libra të tjerë që absolutisht jo më pak vlerë do kishte. Po është thjesht që të paktën ta kishim një profil didaktik. Me që na thuhet që bibliofilia ka lindur në Francë si historiografi, se ka një problem që duhet thënë. Është kujtuar shumë vonë vet historia për të shkruar historinë e kalit ku kaloronte prej shekujsh, ndërkohë që ishte mbushur me kalorës, plot e për plot. Dhe me që është në 1870-ën që jepet ditëlindja historike bibliofilis, sepse bibliofilia ka lindur ndoshta që me të pari njëri që ka prekur një flet druri për ta bërë pergamen, ama kjo mbarte nga pamje historiografike, ka një ditëlindje dhe kjo histori është në Francë, e mirë pranuar dhe e lëvruar mirë, dhe ne thamë që t'japim këtë profil francez. Edhe për faktin se duke qenë një punë dore të libri, vetë cilësit tipare që mund t'jenë vese dhe virtyte franceze, të dyja bashkë, deri në manitë e tyre, po themi nga ideja perfekcionizmit francez, po edhe kotësis vanitetit francez, edhe një lloj harxhimi kohë drejt një objekti që është për botën jo dhe aq legjitim, edhe jo dhe aq i arsyeshëm për t'u bërë. Po edhe tek qëndismat, edhe tek stilet që mbarteshin të gjitha të kopertinat e librave, do të thënë nga gotiku tek rokokoja, çdo gjë që ndodhte jashtë, unë do doja që çdo gjë që ndodhte libri shkonte jashtë, po besoj ta kundërshtoj dot këtë. Çdo gjë që ndodhte jashtë si arkitekturë vinte në kopertinat e librave. Dhe jemi në momentin kur vepra e artit, gravura, ishte ngjizur me shkronjën, pra si në piktogramat e hershme. Dhe në kohën kur gravura dhe artistët që e bënin si Gustave Doré, që kanë mbetur i famshëm dhe ne kemi prezent në disa libra këtu, quheshin artist, pra ata që merreshin edhe me librin, po edhe tipografët, edhe mënyra se si trajtoi dantela franceze dhe mënyra që ndismës franceze, stili pra që ne i themi le gut, shia, dhe stili francez, e pse jo deri te moda, ishin elementë që do të jepnin fytyrën e Francës në një farë mënyrë. Unë të falenderoj dhe shpresoj që ky aktivitet ketë pasur atë impaktin e vet bukur, do të jetë i hapur deri në datën 12 maj apo jo?
Po, eksakt. Të mirë pritur që gjithë, ju falenderoj dhe ju për vëmendjen, si bibliofil në përmjet imazhit, sepse duhet të thoja një fjallë të fundit, që sa do duket reziku nga imazhi tek libri, që duket si e kundër, ka një vlerë të madhe të bibliofilia, sepse arkivon inkunabulat e vjetra dhe tekstet e vjetra, deshifrimet e merat, dhe është aq e lidhur me arkivin, dhe që e bën që nëse koleksionisti është egoist në një pikpamje që e mban vetëm për vete, dhe ndërkohë marrëdhënia me objektin është i tillë që s'mund të ta konsumoj kudo dhe libri konsumohet, tani era e imazhit dhe pastaj televizioni më tej bën që të dalit e njerëzimi si pasuri dhe mos mbetet vetëm e mbyllur në ato biblioteka dhe filloj edhe të mykat kështu. Faleminderit. Ylli, në fakt imi mësuar të të shohim shumë pranë artit dhe kulturës, sidomos pjesës frankofone. Por me këtë ekspozitë të bibliofilisë, pa dyshim shohim një pjesë tjetër tënde që të cilën nuk e kishim eksploruar deri më sot. Koleksionimin e librave të vjetër dhe kthimin më një herë duke personifikuar atë bibliofilin për cilin ndoshta po bëjmë fjalë këtu. Nga lind kjo dashuri kaq e madhe për të gjetur libra kaq të vjetër, të cilët ekspozohen edhe këtu sot? Po, lidhet fillimisht me leximin. Pra dikush që lexon, lexon shumë, ashtu siç unë e kam ruajtur këtë dimension prej shumë vitesh, lidhet dhe me librin dhe nga ai moment fillon edhe të bëhet i ndjeshëm edhe ndaj këtij objekti, nëpërmjet cilit i transmetohen gjithë ato që ai lexon. Dhe ka rreth 15 vjet që kjo ka marrë një formë të caktuar, një farë drejtimi të caktuar, interesi për gjëra pak më të veçanta, të vjetra. Përgjithsisht janë në frëngjisht, nëse ka disa në shqip dhe në gjuhë të tjera, por përgjithsisht janë në frëngjisht për faktin e thjesht që frëngjishtja si gjuhë dhe si vend ta jep këtë mundësi që të shkosh shumë larg në kohë për sa i përket librave të vjetër. Por kjo është pjesa, do thëja unë, nuk është qëllimi në vetë vete. Kjo është ajo që e shqyqeron thelbin. Dhe thelbi është gjetja e disa veprave, botimeve, autorve, temave të veçanta, të cilët aq më mirë kur si suport kanë diçka që është dhe e vjetër në kohë dhe jep një vlerë tjetër, jep një, do thëja unë, një ndjesi tjetër në kontaktin që dhe fizik që ka ai që lexon me këto libra. Dhe kjo ekspozitë është ndërtuar në këtë mënyrë. Pra nga një anë është një farë udhëtimi në kohë për sa i përket vjetërsisë së librave që shkojnë nga vitet 1600 deri në vitet 1800, por nga ana tjetër gjatë në këtë periudhë që përfshin këto libra, ka dhe disa ndalesa. Ka ndalesa tek vite të ndryshme për të parë cici të ndryshme botimi. Pra nga ajo pjesa mekanike e bibliofilis, po them, e librit si objekt, ka dhe ndalesa të ndryshme për sa i përket autorëve, për sa i përket temave, për sa i përket njëkohësisht edhe disa mesazheve, të cilat nga njëra anë janë mesazhe universale dhe këto janë ato mesazhe tek cilit është ndaluar dhe është vënë ai fokusi për tu do thëja unë për tu riprodhuar si ekstrakte në një format më të madh dhe për të evidentuar në ato eksponatet apo në posterat që shoqërojnë ekspozitën. Ka dhe ndalesa të tjera të cilët bëjnë një farë lidhje dhe të këtyre leximeve apo të faktit që janë libra në frëngjisht me Shqipërinë.
pasi nga këto libra ka momentet saktuara ku del Shqipëria, dalin i personaje të historisë tonë, dalin momentet të historisë tonë, dhe kjo e bën interesante këtë gjë, sepse përveç se e vendos në aktualitetin tonë, pasi një pjesë tjetër, do thëja unë, janë mesaje universale të cilët të befasojnë me atë faktin që janë të shkruara 270 vjet, 300 vjet, 250 vjet më parë dhe janë sikur të ishin shkruar sot dhe për ne këtu në Shqipëri. Pra janë dy lloj aktualizimesh, një për sa i përket personazheve apo momenteve që lidhen me Shqipërinë dhe një për sa i përket mesazheve që lidhen me aktualitetin ton sot. Ashtu siç janë edhe disa tema universale, të cilët janë të vlefshme pra për do të them për mbar njerëzimin apo për vendet e civilizuara, nëse do të shprehesha kështu, të cilët marrin vlerë dhe ka nga një anë kënaqësinë e syrit dhe të parit dhe të ndjekurit të këtyre librave të vjetër, të botimeve, të ilustrimeve, që është gjë shumë e rëndësishme, pasi mund po të shohim me një sy të thjeshtë, ne mund të shohim që mund të konstatojmë lehtësisht që qasja ndaj botimit ka qenë si një qasje ndaj një vepër arti. Dhe ka botime me cilësi të jashtëzakonshme të bëra edhe 200 vjet më parë dhe libri trajtohet vërtet si një vepër arti në një farë mënyrë nga botuesit. Por nga ana tjetër, përveç kënaqësisë së të parit të këtyre botimeve, është dhe kënaqësia e leximit. Pasi ato ekstrakt, ato pjesë të shkëputura, ato cilët janë vënë në fokus, mund të japin kënaqësinë e leximit të ndjekurit pikërisht për të rilexuar apo për të konstatuar ndonjë moment që dikush ndoshta nuk e ka kapur apo nuk i kujtohet, me ato mesazhe aktuale që janë vërtet shumë të rëndësishme, sidomos të dimensionit filozofik, po ka dhe momente shumë të rëndësishme të shkëputura të letërsisë, dhe sidomos kur vjen në krahasim 2-3 autorë të ndryshëm për një temë të caktuar, është një moment kënaqësie vërtet për atë lexuesin e ndjeshëm, po them. Edhe unë të falenderoj, duke se ti e ke shijuar edhe vetë shumë gjithë të pjesë përgatitore, kuratoriale dhe në atë që një përpjekur cilëni tek ardashti, nëse mund të e shujem këshu dhe a i që e do leximin, të falenderoj. Falenderit, sepse është një moment që mendoj që ka një farë nevoje në Shqipëri sot që të insistohet sa do pak tek raporti me librin, jo si qëllim në vetë vete, por tek raporti me librin si një mjetë drejt asaj që është thelbi, që është leximi. Dhe ne dim që pjesa e leximit ka nevojë të si thua, ka nevojë që ne të insistojmë sadopak në këtë pjesë, pasi ne dim që jashtë leximit, i cili ka një problematik të vetën sot në Shqipëri, jashtë leximit humbet thellësia në trajtimin e çfarë do lloj teme, çfarë do lloj problematike, dhe njëkohësisht në atë do thëja unë qasjen e thelluar ndaj gjërave në përgjithësi. Dhe kjo është një ftesë për të shijuar leximin dhe për të shijuar njëkohësisht leximin të lidhur dhe me objektin i cili ne transmeton këtë lexim, që është libri, dhe ky libër në kohë. Faleminderit. Do të spostojmi me emisionin tonë në Teatrin Kombëtar të Komedis, ku do të flasim për një shfaqje shumë të suksesshme, e cila po vjen këto ditë për publikun shqiptar.
Ajo titullohet Kasolja e vogël dhe i përket një emri shumë të njohur të komedisë franceze siç është André Rousseau. Në fakt vjen në gjuhën shqipe jo vetëm si përkthyese, por edhe si regjizor e kësaj shfaqje, nga një personazh shumë karizmatik. Të gjithë ndoshta e mbajnë mend Cecilia Plasarin, vajzën dikur aktore që për shumë vite jeton dhe punon jashtë Shqipërisë pikërisht në Francë. Ne e takuam Cecilia, ne shkëputëm këtë intervistë në lidhje me këtë shfaqje dhe unë ju ftoj ta ndjekim në rubrikën tonë Premier. Cecilia, faleminderit që pranove të japësh këtë intervistë për emisionin Shik. Shfaqja jote prej disa ditësh, po shfaqet në Teatrin Kombëtar të Komedisë. Kasolja e vogël nga një emër shumë i madh, siç është André Rousseau, një akademik, një komedian akademik. Në fakt, mbas një e shikon këtë shfaqje, ti e percepton më njëherë që dhe kjo duhet të jetë një komedi akademike, sepse është një vepër që flet mbi gjitha dhe vën në thelb egoizmin njerëzor. Kur u përballe për herë të parë me Rousseau dhe përkthimi duhet të ketë pasur me siguri vështirësinë vet për ta sjellë në gjuhën shqipe dhe për ta adaptuar këtë vepër pastaj për si regjizore në Teatrin e Komedisë. Se mbaj mend se kur e kam lexuar për herë të parë, di që një lezim ka sjell tjetrin, sepse dhe vëprat e ti më kanë përqyër të gjitha. Ka dhe vëprat të tjera të këti autori që do kësha dashur t'i vija në skenë, dhe ku shoh aty këtu personaje, ose aktor që mund t'i luajnë personaje. Për ta përkëthyrë, kjo është vëprat dytë që kam përkëthyrë nga kjo autor, mund këtë të rreth një viti që e kam përkëthyrë. Nuk është e lehtë, gjuha e tij nuk është e lehtë as për të përkthyer, as për të interpretuar, sepse është një gjuhë shumë e elaboruar, shumë e përpunuar, shumë frazat e tij janë të gjata, thon shumë gjëra për një herësh dhe shumë nuanca për një herësh, gjë që ne nuk kemi mësuar ta ushtrojmë në teatrin ton. Ndoshta duhet ta kisha thjeshtuar, apo duhet ta kisha, jo, për të shkurtuar, ajo është shkurtuar, sepse në teatr, ky lloj, në Francë, ky lloj teatri jep shfaqje shumë më të gjata se kjo jona, jep shfaqje me antrakt, me një pushim 20 minutë që përpara, dhe shpesh këto shfaqje zgjasin 3 orë për shumë, edhe aktorët janë të mësuar me këtë lloj, me këtë lloj ushtrimi, si thua, me këtë lloj sprove të rënda dhe të vështirë, ndërkohë që ne, ata janë katër, janë të rinj, puna me tekstin, zhdërvjellësia që kërkohet, ngarkesa që kërkohet është e madhe. Unë e kam shkurtuar, po mund ta kisha shkurtuar dhe më shumë, po nga dëshira për të ruajtur thelbin e Rousseau. Thelbin nuk e kam pasur dorën shumë të shumë të rëndë, si thon. Kështu që
nuk ka qenë lehtë, si thua, puna për ta zotruar këtë tekst. Sa do shkoj lart dhe do të shkoj kur nuk di gjë. Po pse? E di duket në natyrë kështu. Ma po këtu jemi. Suzana, ma do të mund? Do të shosh që gjithçka do të rregullohet mirë. Kam zjedh me vete edhe një flusk. Po, vërtet, qëfar dhe fluske? Si, flusk! Dhe të ngërtime, e të ngërtime të tjallë. Kujtova se vetëm ato sëllë. Po, me sa duket, dhe të filloj të mësojmë të eci zbatur. Me një fjallë marti, mund të marrësh kapucët time të tjallë. Të ndash një palë pusk të në ishëm, nuk është se e bërë jetën edhe më komode, e? Për i drejë, Filip, po ti do e cërë si mbivez një gita shumë? Do e cërë më pak, ka medje. Ah, po, shpirët. Urdo shumë. Ah, la, peser, në tori, dore, një një e mrekullueshme. Ti që më të fakt? Në mos sot nesër do të zërshë. Ja. Jam e sigur që kë këtu është financieri vetëm që nuk i ka bërë keq kujt veç fluturave. Pisje, pi. Po. Edhe, vishë e prakës në qurë në tjerë, sa? Po, po, një sekundë. Donis, doni ju mua kyllën, më duke tjesë akoni shumë i mirë. Erë pasere, po thuaj se të gjithë personajet, me përjeshtim të personajet Floriana Galliu, të gjithë personajet e tjera, herë pasere, përbandhen edhe me disa monologje, skeni, cilët janë të gjatë dhe mundohen të shprehin atë që ndoshtë e Rousseau e ka sjell më mirë, ose të paktën, në perceptimin tim, ka sjell më mirë, frikrat njërzore, atë cedrën e smur, atë egoizmin, që ne njërzit në përgjithësi e mbartim në vetë vete, po që e fshehim zakonisht të kajo pjesa e moralit. Është një mesazh shumë i madh ky që e përpjekur të sjellësh këtë herë. A i rri realitetit shqiptar kjo, ky realitet francez? A i rri sot shoqërisë shqiptare? Apo i kalon të njëjtat trauma, këto dilema, sedre, apo frikra, apo komplekse realitetit shqiptar? Po, problemet e sedrës, e unit, e egos, e egoizmit, janë probleme që kanë ekzistuar në të gjitha kohërat, në të gjitha epokat, në gjitha vëndet, ekzistojnë dhe du të ekzistojnë. Edhe çanta e këti autori është që ai merret pikërisht me këto të vërteta që ai sa që janë evidente, ai sa që janë të dukshme për çdo njeri, ai që dhe nuk i vëmë re ose nuk i shohim në jetën e përditshme. Duhet një sy shumë i stërvitur për të kuptuar në marrëdhënie midis njerëzve se kush është duke bërë loj dhe pse. Se kush është duke munduar të shtiret apo duke u munduar të imponohet tjetri, duke luajtur një personazh, etj. Gjëra që ndodhin gjithkohës në pjesën tonë. Duhet një sy prej psikologu, prej filozofi, një sy i mençur që i ndanë, si thua, këto lloj sjelljesh, i vizaton, i karikaturizon. Do të thonë, Andrej Rousseau merret pikërisht me këto në të gjithë veprën e vetë, me këto veçori të njeriu, të cilat me dashamirësi, me dëmshuri a i talë, sepse na përkasin gjithve, në me thonë, duke filluar që ke njerëzit më të shquar e derit e më të thjeshtët, nuk është rastësi që Filipi, roli personajit Filipit që luet nga Gentz Fuga në vepër, është një financier inderuar, një njeri shquar, i respektuar nga gjithë shoqëria, që shkonë për kongrese, nuk është një burë do si do. Njëri i zakonshë, e pa rrirë. Është një nga njerëzit më të shkëlqyer të shoqërisë sa asaj kohe. Pra, me të tilla, si thua, veçoria, apo, do me thënë, do thoja, defekte, ndoshta është një fjallë e madhe, do me thënë, po veçorit të karakterit të njeriut, ose dopsi më tepër, do të quaj, dopsi të karakterit të njeriut, me të cilat meret a i, do me thënë, kemi të bëjmë çdo ditë, të kësi cili nga ne, është si një loj pasqyre. Me të ndoshta jo nuk të rethana, si të ka sot dhe zbogën, po në rethana të tjera.
E, ka pyetur të zamë, në shtë thamë. Si? Filip, dojë të afinoj e bisedën dyshe, por e lartë që i bisedën? Filip, dhe i dashën, ka qashtë vjetë që jam i dashën, i Suzano, duhet që patish. Më falë? Ka qashtë vjetë, Filip? Ti je i dashën? Po po, dhe i dashën? Ma ti, më qafsh. Do vazhdosh me këtë bankë shakash pa krif. Qfar bëm duar që paske edhe një karaman me gruan tive dhe mu s'pas kam bërë e asin gjë? Po jo, mërë, Filip, të thash me në fund për tjetër. Të përtet, po. Që ti je i dashën i Suzanës që prej 6 vjetër. Po, dhe i dashën. Po, po, po. Ti është në tua e me tjetër, jo. Për të qene fort e fortët. Filip, është e përtet, ku mështë e fort? Ma në bërë kështë farë, por për të dhama me ati mua, ha? Po unë edhe Susana ndoshta jemi qikti minur për i Parisit. Por është a vërtet që ne nëshojë një tjetë të tre, edhe gojët e liga mund të kështë pikur, qëtu me i qepi? Po unë e di se si është Susana në mund. Kjo komedi nuk të bënd të qeshësh, diku mund të qeshje pa dushimi lojën e aktorve që ti ke zjedhur në skenë mësat prej mënyrave të tyre të ekspresionin dhe cilës, po kjo në thelb nuk të bënd për qeshu, për kundrezit bënd të reflektosh. Êshtë një komedi që ti ke vendosur dhe se është teatrin e komedisë, por në thelb nuk është ajo. Po, si tu esh humori, këti njeriu është një humor që ka brënda dhe melankolin dhe që sënon të prek njeriu e zakonçëm të themi me anë të situatave të dhëmshura që ai krijon, prekse, por në të njëjtën kohë të bëj të qesh ose të nënqesh njeriu inteligjent që mbrapa kësaj situate prekësje apo dhëmshurie shikon ato nuancën apo ato thonjzën e demaskimit. Në me thënë është i leht, penelata e demaskimit është e leht, nuk është të nuk shëron, nuk është një shpat, është një penel. Më ndohet që të... Me që ju keni dhe një emision që quhet shik. Me thënë, humori është shik. Ka finestër, është tipik humor francez, do thoja në lojnë e ti. Nuk i ke dhënë një lëvizje shumë të madhe skenografisë për vetë se krijimit një ishulli, që në fakt, që në momentin e parë, dhe pa dyshim do shtash edhe pyetja, por edhe zgjedhja juaj si regjizore, personifikon kopshtin e Edenit, kjo molla e sherit vazhdon të mbetet, kjo Suzana në rastin tënd, apo... Në një moment se aktuar Leonard Bombaj në një intervjist për mëndi këtë fjallon në kopshti e Edenit, edhe të të ne shpesh, në me thënë, një fjallë meret edhe zgjedhohet, lakohet, përsëritet e të atërë. Por në fatë nuk është Aji është një ishull. Përsa i përket kopshtit të Edenit, thjesht, në me thënë, kur hapet perë, dhe janë fillim fare, kam bërë një klandoj, këtë francezi, një shkelje syri, në me thënë, për imajin e njëriu të parë lakurish në ato që quhet kopshti Edenit, sepse e keqja në thonjza e njerëzimit në lidhje me stigmatizimin e seksualitetit ka filluar në gjenezë në kopshtin e Edenit. Do të thonë dhe nga ky kopësht në ishullin tonë, do të thonë, kanë kaluar 3000 vjet kulturë, 2000 vjet kristiane dhe 1000 judaike, pra 3000 vjet siklet dhe halë në lidhje me këtë problem. Se vazhdon të mbetet dileme pasgjitur. Po, mbetet dileme pasgjitur dhe që shpesh njerëzit e zgjidhin si pas mënyrës të tyre personale, por sepse, në me thënë, vazhdojnë të respektojnë kodet të vendosura që nga kjo lashtësi, të vendosura zgjidhet sepse, po thuaj se shumë nga njerëzit që i jetojnë këto kode, duke i respektuar ose jo, nuk e dinë sepse i respektojnë. Pra nuk janë të qartë me vetën e tyre. Sigurisht. Qa kemi në shtu? Duke të vinë për atë këtë plotë. Ja thashtë të gjitha Filipit. Qa të gjitha? I thashtë edhe që folën bashkë. A të thotë për gjoja si për zdiqa. A të erë shpirt? E more vesha? Të duke ratë? Ke punuar
shumë aktorë. Ti ke thënë në një intervistë dhe më mburi shumë për shtypi. Je përpjekur për një kohë shumë gjatë që t'i japësh atyre të kuptojnë botën e këtij autori për të sjellë atë marrëdhënien që kanë sjellë aty në skenë. Për një kohë të gjatë, për kohën që kisha në dispozicion, që është absolutisht koha. Por ti ke mësuar më shumë, po, të paktën, kështu ke thënë. Po, jam munduar, domethënë ti furnizoj, ti bëj të qartë se kë po luajnë dhe çfarë po luajnë. Kjo është e vërtet. E ke bazuar këtë teatr më shumë tek loja e aktorëve këtë herë dhe më pak tek pjesat e mizanskenave, skenike, pra është teksti për, që vjen nëpërmjet tyre. Për mua, domethënë për shijen time, si thua, teatri është fjala, është teksti, është diçka e mençur, e bukur, e thellë, e domosdoshme për t'u ndarë, për t'u thënë, do me thënë për t'u ndarë dhe kur e ndanë dhe t'a ndash në përmjet fjallës, në përmjet aktorve. Pra loja e aktorve për mua është një gjë shumë rëndësishme, ky është teatri që më pëlqen, ka edhe teatro të tjerë, ka teatro që janë të bazuar mbi lëvizjen, mbi dancing, mbi mënyrat të tjera ekspresioni. Unë jam e dy dashuruar me këtë mënyrë shpreje që është fjala, kësaj i kam bërë, si thuash, zmetin, si që më të një inisial të vjetën, më shumë dhe më thënë, sepse me të kam qënë e pasionuar e dashuruar. Dhe prandaj sigurisht që aqë më te përë që kjo është një autor, ose një, kjo është një pjesë që është e bazuar mbi mençurin e fjallës, me mençurin e tekstit dhe me bukurin e tekstit, me zhdërvjellësin e tekstit. Që sot e tutje nuk të ke pa që pjuse për këtë lidhja ka unë, të të gjëtë e të tje, apo jo? A, e, ta i të më rrasë të dyna shpirti që da shtu. Në të pikë ku kemi më rritu. Jo, ta të ka kriru të bon shpirti, dhe sa martë e ka kriru shpirti. Më ke di pëse ka bërë këtë, dhe për ka që që po të një. Si të është një lëndja? Qa? E ti, e më parabesh? Në tregu? A të Si të jetojnë të një? Po si përparë, ta s'po si përparë! Do me thëmë? Po falë se ku shkoj të të dëzyrën? Ujo! U të shkoj më ndja shpirti! Pa ka zemë ka dhe me ty në këti historikënje! Sa të ndimon skenografia Gent Shkodranit dhe muzika e Gent Hushit në këtë zgjedhje të ndën për të përquar fjallën në plan të parë? Skenografia më ka ndimuar shumë, sepse është një zgjidhje në të njëtën kohë estetike, por edhe funksionale. Do kisha dashur ta kisha në dorë dekorin qik më gjatë për të mundur ta shfrytëzoja më mirë, po shpesh këtu në Shqipëri dekori dorëzohet për nga fundi. Është vështirë gjë. Dhe shumë bon. Dhe nuk e kemi ato kohën e durë për ta shfrytëzuar si thua maksimalisht. Megjithatë, them se puna që ka bërë Genci është e lavdërueshme dhe unë jam shumë e kënaqur me atmosferën që ka sjell skenografia. Po ashtu me Genci Rushin kemi punuar shkurt, por më thon me efikasitet, më thon no, e kemi zgjedhur bashkë këtë konceptuar muzikën e cila i vjen për shtat klimës dhe atmosferës së skenografisë dhe të lojës. Them se jam shumë e kënaqur nga bashkëpunëtorët. Por ta mbyllur, si e ndjen veten në Shqipëri tani në skenën e teatrit si regjizore? Ti ke jetuar për 20 vjet në Francë. Sigurisht ke ardhur, ke qenë her pas here prezente këtu, por tjetër ndjesi ke kur je në skenë me shfaqje dhe tjetër kur je spektatore. Po si ndjen veten tani në raport me profesionin, edhe personal, se sigurisht nostalgji duhet jenë shumë të dhaja për ty në këtë vënd. Unë jam një njëri pak sa i vështirë për të knaqër, dhe me thënë, për mosën që s'knaqëm kur, knaqëm me vështirësi, kështu që
Gjithmonë ka gjëra që të mbeten peng, mbetet peng që s'ka të kohë, do të thënë të punoja pak më shumë, të zhvilloje pak më shumë një moment ose një tjetër, të shkoj akoma më larg me disa gjëra. Këto janë pengje që i ka çdo regjisor. Unë do të për natyrën time një çik më shumë se sa të tjerës. Po megjithatë unë jam e kënaqur, më thonë që mundon ta ndërtojmë të spektakël edhe ta përcjellim të tekst për publikun tonë. Jam e kënaqur gjithashtu se bëra një eksperiencë me këta aktorë, sepse është shumë e rëndësishme qoftë edhe për të mundur të ndërtosh projekte të tjera, ta prekësh nga afër terrenin, si thua, edhe punën për të parashikuar se çfarë mund bësh dhe çfarë nuk bën dot, deri ku mund të shkosh me disa aktor, deri ku mund të rrezikosh etj. Duhet të punosh që të kuptosh, domethënë se çfarë mund bësh dhe deri ku mund të. Kjo do të thotë që jeni akoma më një herë në mendim të një projekti tjetër, më duket. Se jo, ne jemi gjithë kohës në mendim, edhe kur nuk kemi asnjë shans të realizojmë projektet, kokën e kemi plot me projekte dhe plot me ëndra dhe me dëshira. Të urej shumë sukses edhe të falenderoj. Faleminderit juve. Material të nderuar miq, kemi mbritur në fund të emisionit ton Shik edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju rikujtoj që Shik ritransmetohet çdo të shtunë paradite në orën 10, ose ju si gjithmonë mund të vizitoni faqen ton të internetit visionplus.tv. Vazhdo të ndajemi këtu. Natën e mirë.